Krishniku unë e përmendat... Si kanë thonë vjetër. Unë e përmendat në fillim që ka ardhë një reagim nga ti rreth përgjedhjes për a këngës fituese në festivalin e RTS-s, Ronela Ajati dhe kënga Sekret. Reagimi yt ishte për këngën, çka nuk u pëlqye te kjo këngë? Shikoni, për përket një këngë e cila do të duhej të përfaqësonte një shtet, në një festival, ku në atë festival detyrimisht do të shiheshin vlerat, do të ndëgjuheshin vlerat dhe do të përfaqësohej shteti denjësisht. Një këngë e tillë, për mendimin tim, unë këtu përfaqësoj veten time dhe shijen time, domethënë përfaqësoj vetëm vetveten time dhe shijen time. Për mendimin tim, kjo këngë as për së afërmi nuk i plotëson standardet, kushtet elementare për që një këngë përfaqësuese. Për shembull, flasim më së pari, flasim për tekstin. Tash, pa i kujton ato net, mbetëm vetëm sekret, baby shia jote, shia si me pengi kam bit. Ose, për shembul, nuk e di si për tjetër më ke lon, edhe unë sot du me ta thonë, edhe një, edhe dy, një, dy, tre, ta mosha, më ka dal, më ka dal. Kjo është. Në anglisht do të thuaj stupidity, për mendimin tim, pra për them. Tjetra është, në orkestracionin e kësaj këngë, ka një instrument që njifet, më duket se njifet si shanaj, si një lloj zurle, nuk e di çka është ajo, është ekzekutim i keq, pastaj back vokalet e lloj till, unë nuk e di si kom, pastaj mbi të gjitha. Flasim për një juri e festivalit, në të cilën ndër të tjera janë emra për shembull si Olti Curri, për shembull një blogger. Që lidhe kohaj me muzikën, për shumë. Qka do të mund të ajtë vlerëson të në një këngë? Ose, Angela Faber, që është nga Arkiva Shqip, gjithë respekti, ajo është ka mbaru, me sa dijon, ka mbaru për manager, accounting manager, diçka, edhe është e kualifikume për diçka për asete, menajim të asete digitale. Qka vlerësojnë këta, vota atyre, qka përfaqëson? Keni parasysh, flasim për një tekst kot, flasim për mendimin tim për një tekst kot, për një këngë në tërsi e cila të gjitha gjonat mund me pos, vetëm artë, vlerë artistike për mendimin tim nuk ka. Morim shembull, unë, në mëse të gjoni fjallën time, mund t'i pytni për shembull kompozitorit të mëdhaj, si që janë Florent Boshnjaku, nga tonët, nga Kosovarët, që e boni këngën sus, të rënën ishë lijut, përshamë një krye vepër, për atë arsye dhe këngë nga shkoj nalë. Unë kam dyshimet e mija, që nëse edhe kjo këngë nga sekret, që ishtë një skandal edhe në gjuhën angleze, it will be a secret, në anglisht nuk thotë secret. Mendojnë që nuk gëdel mirë asë në gjuhën angleze nëse... Jo, përshka kësë është një kështë, që që gjoni, me ca duket ajo këngëtorja, me gjithë respektin e ka bo këngën vetë, tash ne du të besojmë në punë e kompozitorve të dëshmuar me një CV të pasur që kanë tregu sukseset kaluarën, nuk flasë për vetën tempo, që është Florent Boshnjaku, është Petim Saraci, është Edmond Zhulali, për cilë kam shumë respekt maksimum. Ku janë ata? Pytëni ata, nëse ata përgjigjen me sinceritet dhe thunë që kjo këngë është e mirë dhe plotëson standarde dhe përfaqëson vlera, unë sot e lo veprimtarinë time artistike. Krishnik, po cila këngë do shta si pas teje do ta meritonte që të shkonte në Eurovision nga këngëtore që ishin pjesëmarrës në festivalin e RTS-s? Ka pëlqyer? Për mendimin tim asë njona. Asë njëri? Për mendimin tim... Asë kënga Albani që ishte të seje dhe jo vlerësua si... Shikoni, kënga Albanit nëse bojmë një krahasim mes dy këngëve. Po, pa tjetë, po. Kësoj sekretit dhe edhe këngës të Albanit. Si ishte theje, si ishte... Theje, po, theje. Ishte një tekst. Tëri dikon më të mirë, kishte një emocion pak më ndryshe, orkestracioni ishte skandal, ashtu si që skandal edhe kjo kongë, po prapë se prapë, Albani kishte një performim shumë të mirë, këndon të më sakt. Kjo, Ronela, e ndëruara, nuk ishte sigurim vokal, edhe mendoj që nuk do të kjetë sigurim vokal, edhe atje dhe se performon vokalin live,
Mbi të gjitha, mendoj që ajo kënga e Albanit ka qenë më e mirë se kjo. Mes dy të këshijave kisha zgjedh ato. Albanin do të thotë. Po, themi mes dy gjonave dëmshme zgjedhëm diçka që është më pak e dëmshme. Më pak e dëmshme, po ka pas ndonjë reagim nga vet Ronela ose nga dikush tjetër tek është bërë pak kështu me ka marrë vëmendjen fak ky reagimi yt lidhe me përzgjedhjen e këngës, ka pas ndonjë reagim nga dikush? Jo, nuk se kam po, unë kam dëgju këngën, me të regu të rritë bashkërëtja ime, më lëshoj si këngë, të ndëgjoj, më du mu më duke skandal, e ndëgjova edhe ato emocione dhe ndjenja. Që qani, ne Kosovarët, me gjithë respektin për gjithë shqiptarët e Shqipërisë, se ne jemi një, ne jemi vlazër, po ne Kosovarët mendoj që jemi më të denjë për të përfaqësuar Shqipërinë në festivale, numër ne, për shkak të kompozitorëve tonë që njifën, dhe bënë kanë CV të mirë, kemi një stil më gjithanshëm të muzikës, jemi më gjithanshëm, njohim më shumë zhanre, njohim më shumë stile, kemi më shumë shije në kompozicion, nuk jemi të ndikuar nga Italia, apo nga Greqia, ose jemi më gjithë përshirës, njohim më shumë zhanre. Mendoj që ne Kosovarët dhe të përfaqësonim 1.000.000% më mirë Shqipërinë në festivale. Ndërsa, sa i përket këngës së Ronela Hajatit, unë, sinqerisht, unë nuk e njoh atë këngëtorën personalisht, nuk kemi taku kur, nuk kemi punu kur bashkë. Kjo këngë, për mendimin tem, është skandal. Të më thonë, dashnia jonë që kemi për Shqipërinë, është pikrisht ajo shtysa kryesore që na shtin neve, themi kushtimisht, neve artistëve të reagojmë, themi për shembull, nuk e meriton nga dhëmshuria që kemi, nga ndjenja, nga dashnia që kemi për Shqipërinë. Nuk kam pasur një reagim, e kam pasur një reagim të Ertrita Ibrahimaj. Është vajza një pianisti të njohur, siç nuk më kujtohet emri i prindit saj. Ja, është kompozitor baba, sa kjo është pianiste, domethënë. Po, dhe se është reagimi? Kjo e cilëson këngën skandal. Kjo është një profesioniste e vërtetë, kjo është pianiste e njohur, është e bija kompozitorit, tash më kujtu, Fehim Ibrahimi, më duket. Kjo reagon, dhe kënga është skandal, nuk duhet kjo këngë të përfaqësohet Shqipërinë në festival. Dëgjoni, nëse ne lejojmë pavarësisht kushteve apo rrethonave se si është përzgjedh kjo këngë, s'po më intereson. U bëm me njoftësi, pa njoftësi, nuk është rëndësi. Po të përfaqësohet Shqipëria me një këngë të tillë, vërtet, po edhe nëse përzgjedh kjo këngë, nëse përzgjedh kënga dhe fiton festivalin. Unë mendoj se ne shqiptarët nuk kemi asnjë arsye më u gëzu për këtë fitore, nëse fiton. Se fitoa, mendoj që nuk fiton, dhe personalisht mendoj se mbi të gjitha, edhe pse konga është katastrofale për mendimin tim, mbi të gjitha mendoj që edhe festivali edhe Eurovisioni është festival më shumë Euro Club se sa një festival, mendimi im, se një festival i mirë fillt. Nëse Shqipëria fiton këtë festival politik, mendoj që ne nuk i bërë që i më gëzu për shkak se edhe përzgjedhja edhe fitoria kësaj konge do të kishte me qenë një shpërfaqje e një antivlerë. Të presim ne Krishnik edhe Eurovisionet të shohim se ku do arri kënga e Ronelës. Faleminderit ty shumë për kohën. Unë uroj që në festivalet e tjera të mushëm i mend, mos lejojmë kësi skandale. Faleminderit shumë Krishnik, dëgjohemi, zot mirë.